Faleminderit! Zonja Elisa, që në fakt s'vjen aspak nga bota e çudirave, por nga ajo e lidhur me krimin dhe me bandat, e cila ka një histori të gjatë në këtë fushë, si në Shkodër, në Vorë, por lidhjen me bandat dhe krimin në Vorë, për zgjedhjet e fundit, meqenëse ishte në listë të mbyllur, ia kaloi kolegut të saj, Blendi Gonxhes. Elisa na ishte mërzitur për rezolutat e miratuara së fundi nga 109 parti të qendrës së djathtë dhe të djathta, nga deklaratat që u bënë dje dhe pardje në Asamblenë Parlamentare, në Asamblenë Politike të Partisë Popullore Europiane, në gjirin e së cilës janë 15 kryeministra, si dhe drejtuesit e institucioneve të Bashkimit Europian. Për më tepër, duke abuzuar me postin, po shkel edhe Rregulloren dhe këtë po e bën vetëm për një qëllim, që mbase Edi Rama do ta promovojë. Dhe më besoni që lufta e brendshme shpeshherë është më e ashpër sesa ajo e jashtme. Nuk e di, shpresoj Elisa që ta marrësh atë post që ti po e kërkon, duke shkelur në mënyrë sistematike çdo herë, në çdo seancë, Rregulloren dhe duke shkelur dhe të drejtat e opozitës. Nuk do merrem fare me atë që juve folët me konferencën tuaj të mbushur plot me mashtrime, sepse këtë herë as propaganda e Edi Ramës, e qeverisjes dhe e juaja, e cila financohet me para të krimit dhe të narkotrafikut, nuk e mbuloi dot. E patë qëndrimin e Partisë Popullore Europiane, i qartë: nuk ishin zgjedhje, ishin farsë. Dhe kjo bazuar mbi raportin paraprak, atë të cilin ju po mundoheni që ta ndryshoni, të misioneve vëzhguese. Ishin katër institucione që folën njëzëri për farsën elektorale, që folën për abuzimin me burimet humane dhe financiare, me abuzimin me postin, që folën për intimidimin, për shitblerjen e votave, për lidhjen me krimin. E dëgjuat se çfarë tha edhe Michael Gahler, dhe ai nuk flet në emër të tij si europarlamentar, po foli dje qartazi si drejtuesi i misionit të vëzhguesve të Parlamentit Europian në zgjedhjet në Shqipëri dhe s'kishte nevojë fare as ta brifonim, as ta informonim, ka qenë vetë, i ka parë vetë, i ka prekur vetë, kishte folur vetë me votuesit pranë qendrave të votimit, kishte parë terrorin tek fjala e tyre, tek qëndrimi i tyre, siç nuk kishte ndodhur kurrë më parë. Terrorin që unë vetë personalisht e ndjeva në Vorë, të cilën e mbulonte Elisa, që nuk foli një fjalë për intimidimin dhe kërcënimin që m'u bë mua dhe familjes sime, po vajti atje sikur nuk kishte ndodhur asgjë. Po le t'u kthehemi deklaratave në anglisht të djeshme. Çfarë tha Michael Gahler? Struktura kriminale nuk lejojnë rotacionin. Me një fjali i tha të gjitha drejtuesi i misionit të vëzhguesve të Parlamentit Europian. Po le të kalojmë tek rezoluta që u miratua vetëm para disa ditëve nga 109 parti. Çfarë thotë rezoluta e CDI-së, Unionit Ndërkombëtar Demokrat? Riafirmojmë rëndësinë themelore të zgjedhjeve të lira dhe të ndershme. Kujtojmë rezolutat e mëparshme PPE, IDU, CDI. Shprehim shqetësimin e thellë që gjetjet e misioneve ndërkombëtare të vëzhgimit mbi zgjedhjet e 11 majit 2025 në Shqipëri ngrenë shqetësimin e thellë që këto zgjedhje ishin një farsë politike, e thonë 109 parti, që dështuan të përmbushin standardet ndërkombëtare dhe shkelën kriteret e Kopenhagenit. Cilat ishin kriteret që u shkelën? E përmend rezoluta qartë. E para, liria e votuesve për të zgjedhur është paragrafi 7.7 i dokumentit të Kopenhagenit. Të gjitha standardet u shkelën. Të gjitha kriteret e Kopenhagenit u shkelën dhe e thotë CDI-ja, e thonë 109 parti. Votuesit u përballën me presion sistematik, survejim, intimidim dhe skema masive blerjeje votash. Shqipëria shpërndau bonuse prej 100 eurosh 760 000 pensionistëve pak ditë para zgjedhjeve, fali mbi 200 milionë euro gjoba dhe kamata nga viti 2015-2025, vetëm 2 ditë para zgjedhjeve. Rreth gjysmë miliardë euro u shpërndanë përmes tenderave, prokurimeve, koncesioneve, në kundërshtim me ligjin, të gjitha këto për qëllime elektorale. Sekreti i votës nuk u respektua në shumë qendra votimi dhe klima zgjedhore u dominua nga frika, intimidimi, u mohua qytetarëve e drejta për zgjedhje të lira. Çfarë u shkel tjetër? Liria e shprehjes dhe aksesi në informacion, dokumenti i Kopenhagenit, paragrafi 7.8. Kontrolli i mediave nga partia në pushtet, censura editoriale, ndalimi politik i rrjetit “TikTok”, dëmtuan rëndë mundësinë e votuesve për të pasur akses në informacion të balancuar dhe të larmishëm. Ndarja e partisë nga shteti, paragrafi 5.4. Nuk kemi më përballë një parti politike, nuk kishim një alternativë politike, jo, kishim një parti-shtet. E ka thënë raporti paraprak, e thonë rezolutat, e thonë të gjithë vëzhguesit ndërkombëtarë dhe drejtuesit e misioneve. Kishim parti-shtet, nuk kishte vijë ndarëse të partisë nga shteti, dhe ky është një nga kriteret kryesore politike të dokumentit të Kopenhagenit. Keqpërdorimi i burimeve publike. Qindra mijëra punonjës të administratës u detyruan të angazhohen në fushatë përmes një rrjeti patronazhistësh. Dhjetëra, qindra prej tyre përballë çdo qendre votimi, që monitoronin, mbanin shënim, kontrollonin, dhunonin çdo votues që guxonte të shkonte dhe që mund të votonte për opozitën dhe Partinë Demokratike. Të shkonit në Vorë, i mirorganizuar rrjeti, edhe me bexha. Unë shpresoj që nuk jua ka dhënë KQZ-ja, por në rastin më të mirë ishin të falsifikuara, pra me bexha të falsifikuara. Çdo votues i Vorës u dhunua në të drejtën për të votuar të lirë. Liria e votuesve për të zgjedhur u shkel, paragrafi 7.7. Votuesit, thotë rezoluta, u përballën me presion, survejim, intimidim, kërcënime, blerje votash, mungesë e sekretit të votës. Liria e shprehjes, paragrafi 7.8. Kontrolli qeveritar mbi medien, censura, ndalimi i TikTok-ut, pandëshkueshmëria institucionale, me mungesë të hetimeve, ndëshkimeve, edhe pse u bënë mbi 30 kallëzime dhe mbi 200 raportime në KQZ. Unë vetë kam dorëzuar zyrtarisht, një javë apo 10 ditë para zgjedhjeve, kam raportuar me emra, kam raportuar me vende, me targa makinash, me numra telefoni, emër për emër, të gjithë anëtarët e bandës kriminale të Xhabaftëve, atë që bashkëpunonte dikur Elisa dhe tani Blendi Gonxhja. Ku ishte SPAK-u, ku ishte policia? I kam marrë në telefon një për një kryeprokurorin, drejtuesin e policisë, drejtuesin e krimeve. Këmbë polici nuk kishte, këmbë prokurori nuk kishte. Askush, çdo votues në Vorë ishte i vetëm përballë një bande kriminale. CDI dënon manipulimin e procesit zgjedhor përmes kapjes së shtetit dhe bashkëpunimit me krimin, persekutimin gjyqësor të liderëve të opozitës, përfshirë Sali Berishën, Ilir Metën, Fatmir Mediun, Ervin Salianjin, Fredi Belerin, pandëshkueshmërinë institucionale dhe u bën thirrje autoriteteve të zbatojnë me urgjencë rekomandimet prioritare OSBE/ODIHR, të ndalojnë persekutimin politik, të krijojnë një qeveri teknike kujdestare për të mbikëqyrur reformat për anëtarësimin në BE dhe për të përgatitur zgjedhje të lira, të garantojnë pluralizëm mediatik. CDI-ja shpreh solidaritet me Partinë Demokratike dhe u bën thirrje anëtarëve që të dërgojnë mision vëzhgimi. Unë e kuptoj që juve ju ka tmerruar që minimumi dy misione janë gati për të ardhur, misione faktmbledhëse, janë gati për të ardhur në Shqipëri, një nga Parlamenti Europian, që u diskutua dje në AFET, dhe një tjetër nga partitë popullore europiane. Do të vijnë përsëri, do të vijnë në Shqipëri për të parë vetë lidhjen e qeveritarëve me krimin, për të parë vetë, për të biseduar me faktorët. Nuk ka më propagandë që mbulon fytyrën e zezë të krimit. Në fund, unë e di që beteja me bandat dhe ata që i mbështesin është e vështirë. Në fund të ditës, ne në politikë nuk kemi hyrë për të bërë betejë me kriminelët, nuk kemi hyrë për të qenë përballë vrasësve serialë apo vrasësve profesionistë. Falë Edi Ramës. jemi në këtë situatë. Një gjë ta mbani mend, ju Elisa, Blendi Gonxhja, Edi Rama: nuk do t'i gëzoni mandatet e fituara me mbështetjen e krimit dhe të bandave e karteleve. Ata që guxuan të më kërcënojnë mua, familjen time, që guxuan të kërcënojnë çdo votues të Vlorës, do të më kenë pas gjithë jetën. Dhe kjo nuk është betejë që unë e bëj për veten time, është një betejë që do ta bëj për fëmijët e mi, është një betejë që do ta bëj për çdo familje shqiptare, për fëmijët e tyre, që të mos përballen me këta kriminelë që i mbështesni ju. Është një betejë edhe për ju, kolegë të mazhorancës, që Edi Rama ju ka zëvendësuar me përfaqësues të krimit dhe të bandave dhe nuk do të jeni më përfaqësues të popullit. Faleminderit! Nuk kam replikë.